Pra nëse është në udhëtim lirohet nga agjërimi. E të kështu pyet njoni dhe thotë, po unë gjithnjë jam në udhëtim. Unë punoj shofer. Pi këtu në Zvicër, pi Zvicër këtu, pi këtu atje. Pra, udhëtari nuk obligohet amo preferohet që të agjëron nëse agjërimi nuk e mundon. Argument për këtë, transmetohet nga pejgamberi i Allahut që thotë një sahabi thotë kemi qenë me pejgamberin e Allahut, disa agjëroshin e disa çelshin. Pejgamberi i Allahut as nuk i qortojke ato që çelshin e as nuk i qortojke ato që agjëroshin. Që nënkupton, në udhëtim, njëri bi pyet, a ban me agjëru duke qenë udhëtar? Ban me agjëru. Amo nuk e ke obligativ. Çka do me thonë? Do me thonë je i liruar prej agjërimit. Cila është më e mirë? Më e mira është që të agjërosh. Ngase ka thonë Allahu wa an tasumu khairul lakum. Sikur të agjëroni do të ishte më mirë përderisa agjërimi nuk dëmton. Ndërsa nëse je në udhëtim dhe agjërimi të damton, atëherë ke gjynah të agjërosh. Dhe kjo është hadithi i pejgamberit të Allahut, se ndoshta ke rënë me pyet dhe thotë kam dëgjuar një hadith që thotë pejgamberi i Allahut nuk është prej mirësisë me agjëru në udhëtim. A di kur e ka thonë pejgamberi i Allahut? Kur e pa njoni sahabi po agjërojke edhe ishin mbledhë sahabët okull. Tha çka jeni tu bo, tha po jena tu i bo hije. Pse? Se a tu i ra të fikt. Tha nuk asht prej mirësisë me agjëru në udhëtim. Pra ti je me të bo hije tash. Ti je na me të bajtën. Për çka se ti kupton jo thot unë s'jam mund s'jam mësu me prish. Atëherë ju mujshni ju n'krah me mbajt ama une me çel se çeli. Ka thonë pejgamberi kur t'i vjen çështja që e damton e ke vështirë që të agjërojsh në udhëtim, atëherë ma e mira është me çel. A nëse e ke lehtë, shkon pi këtu në aeroport, edhe koferët t'i bajnë ty, edhe ti me kravat, pi këtu drejt tek e kupton në Cyrih, me dy saat mërrin, i çlodhur, atëherë do të thonë që nëse e ke lehtë është ma mirë me agjëru. Pra nuk është prej mirësisë me agjëru në udhëtim kur? Kur agjërimi të bëhet dëm.